Se di, si e muhabeti, me dy gra apo me një grua? Biznesi hec, qysh ta shtysh. Jeni mirë. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, prej nga jeni? Firajës? Në rregull, knaqësi po që po takojmi, është hera dytë nëse nuk gaboj. Nuk e di, ndoshta. Jemi taku edhe më parë. Ndoshta. Dhe unë pyetja që kam për sot. Veç jo mas 12, para 12, zemra. Nuk e di. Nuk jemi taku këtu privat. Jo, privat asnjëherë, po këtë në shesh ka qenë edhe pas 12-ve, sepse momentalisht është ora 13:30. Po besoj edhe atë kohë ka qenë kështu diçka. Okej. I nderuar, pyetja që kam për sot është, me sa para jetohet mirë në Kosovë? Sipas teje çdo herë. Me sa para? Me sa lek? Me sa lek? Me sa moneda? Po. Ti je dikon mërgim, me sa franga? Me sa franga? Po. Ha, me sa. Je në Zvicër apo jo? Po, në Zvicër. Hajde, me sa franga jetohet mirë në Kosovë? Se një me një janë të shku aty dikon, nëse s'gaboj. Jo, ma, pak ma i fort. Hajde, Franga. okej. Se, Një me një e gjashtë. Se di, si e muhabeti, me dy gra apo me një grua? Sa gra i gira, hajde, më fal. Jo se po të kërset në një për madhru, jo. Kërsit për kërsit, kërsit. Se ti the. Ti po të pyes, me sa gra? Me sa, me sa gra, me sa moneda muhabeti ka. Po, po. Me sa pare. Mujore, mujore? E ktheve vet, po, Po, për po, mujore. bëjmë shaka, hajde. Sa gra Mujore. i ki fillimisht të jonë? Si? Sa gra i ki? Sa gra? Një grua bërë që, s'po Vetëm një, Po, pra. okej. Në rregull, me një grua. Po me shaka, mos Okej. po thon. Jo, po jemi duke xhiru. që- Po mirë, s'ka gjë. Muhabeti ishte për mujore. Mujore. Ha. Hajde. Kosova. S'e di. Pa 800 euro. 800 euro. 800 euro. Me banesa, me keqa i ki, ta Sa qenë antar ato duhet të jenë familje për me jetu mirë me 800 euro, sipas teje? Vet, vet, jo, Veç vet. vet? Po qysh? 200 euro, 300 euro sa ma banesa? 200-300 ashtu qiraja. Me hangër me pi. Edhe A aty shkon 200-300. 200-300, s'ën pështon. Sigurimi a bën sigurim. Do kesh një sigurim. Rryma. Shëndetësor, do në rrym, Uji. uji, në i makinë, Telefoni. telefoni. Karburantet. Po. Do me thonë 800 euro për një person. Shkon, Nëse shkon. është një familje. Ai ka thonë Albini po thotë se 350. Minimum rroga. Ai thot diçka. Na në Zvicër e kemi minimum 3000 franga. Po ti s'jeton me në 5000 franga. Është reale, e kupton me realu. Ai shteti thot minimumin e jetës, a kupton? Mirë po për me jetu taman si njeri. Dun. A po më tregon sa ki me nejnë këtu pushime që ke ardhur? Unë ma shumë jetoj këtu. Ma shumë këtu? Po. Në rregull, unë e di që ke edhe një biznes tëndin këtu. Na ke Po. tregu atë kohë. Po. Si po ecë biznesi? Shkon. Je i Biznesi- kënaqur e kem planifiku kështu? Biznesi hec, qysh ta shtysh. Edhe ti je prej atyre po besoj që e shtyn goxha shumë edhe punëtor. Patjetër, patjetër. Në rregull. E ke planifiku ndoshta që do i kesh këtë punë, këtë gjendje, si e ke tash? Po edhe Je i kënaqur? Po patjetër, patjetër. Kanë dalë parashikimet ashtu? Patjetër. Ku të fnesh, ku të çosh në 6 mëngjes, Del diçka. Del diçka. I nderuar, faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Respekt. Përshëndes. Mirë pafshim. Respekt. Faleminderit. Ciao.